Të gjitha këto veshje të rajonit të Drenicës, artefakte të ndryshme e armë të përdorura gjatë luftës, rrezikojnë që të dëmtohen për shkak të vendit ku tashmë janë vendosur që një kohë të gjatë. Mosajrosja dhe ndriqimi jo i duhur e pamundësojnë ruajtjen e gjithë këtij arkivi që ekziston nga viti 1988 në komunën e Skënderajt. Por qytetarët mos ndërtimi një muzeu që pasqyron traditën, kulturën e të kaluarën e drenicazve është e pafalshme për drejtuesit e komunës. Është mirë shumë me posë të se jemë djetë se që shuka vujtë popli e shqitorë. Kështë qenë mas e nevëshme me egzistu për këtu diqka këta komunarë edhe ka vende, ka mundësi, ka gjitha më kushtet për me egzistu një muzej i cili kishë me pasqyru, kishë me rinia kërë shrohin nuk këshin me harru atë që ka ndohën në Kosovë. Por edhe pse nuk ishte pjesë e premtimeve elektorale, Komuna e Skënderaj, specifikisht Drejtoria për Kultur, mendon që të nisë një muzej të veçant, pasi pranon se vendi ku tashmë është duke qëndruar një pjesë e arkivit, është i papërshtatshëm. Ideja është që gjatë ti mandati, maksimalisht, deri në fund mandatit, që institucioni i muzejit dhe biblioteka qytetit të jenë të përfundura në qytetin. Pa dhënë detaje rreth ndërtimit të muzeut të qytetit të Skënderajt, Alban Berisha, drejtori i kulturës, thotë se Komuna e Skënderajt operon me buxhet të ulët, andaj u duhet ndihmë nga Ministria e Kulturës për këtë projekt. Në gjendje as pak më të mirë janë edhe gjësende që i kanë bjetuar kohës në komunën e Drenasit. Por kjo komunë nuk ka telashe me financat, por me gjetjen e hapësirës për ndërtimin e muzeut. Janë të ndara 300 mjerë, për fatë këtë se shtu mjetë me gjasë këtë vetë nuk mund të realizohen për shkak që ka mungesë të prunave. Brenda qytetit që duhet më japë sepse kërkohet një hapësirë bukur më e madhe. Mungesë të muzeve ka edhe në shumë qytetet të tjera, madje nuk ka qenë as premtim elektoral nga tashmë udhëheqës të shumë komunave. Ministria e Kulturës ka parashikuar mbi 600.000 euro për disa projekte të muzeve në për Kosovë, por deri tani ende nuk është ndarë ndonjë shumë nga buxheti i kësaj ministrie.